Me qenë në vushtre, duhet të them që vushtreja është një qytet antik, mesjetar dhe modern, dhe ka trashëgu një qytetrim dhe të ja mbi 2000 vjetë, dhe pjesë integrale e vushtresë janë edhe disa monumente dhe trashëgimis kulturore, që janë Kalaja Vjetër, Ura Vjetër e Gurit, Shtëpia e Mamut Algjinollit, apo ku është muzeu i qytetit, Qeshmja, Ura e Hekurit, Shtëpia e Shabanagës, e të tjera, e një ndër ato është edhe hamami, apo në gjuhën shqipe banjo publike. Ardhja Osmanlive, ose ardhja pushtimi Osman i Kosovës, pas betejës Kosovës në vitit 1389, edhe pushtimi definitiv që ka ndodhë në vitit 1455, gjithësësi se sodi edhe një infrastruktur tjetër në për qytetet e Kosovës, në për qytetet ku ka qenë administrata Osmane. Prandaj në këtë rast një fatë të tillë pati edhe qyteti i vushtres që gjykuan dokumentet Osmane në atë periudhë, quaj Vëllqitrin apo Vëllqitrin, sot në gjuhën turke vështreja njëtë me termin Vëllqitrin, është trashëgu pak a shumë prej periudës Osmane, dhe tash me që kemi një pushtus, një pushtet, një administrat të re, të shikohet 15, atëherë vetë vetë ju dhe qytetet fillojnë të ndryshojnë pamjen, filluan të ndërtohen gjami, filluan të ndërtuhen qarshia apo pazaret të mbuluara, filluan të ndërtuhen medrese, mejtepe, qeshme, edhe hamame, në mënë banje publike. Zakonisht në shumicën e rasteve, hamamet janë afër gjamive, sepse kanë luajtur hamamet rolin e pastërtisë. Sepse duhet jemi korrekt, hamamet kanë qenë funksional në Kosovë, në këtë rasadën vështri, dikun deri në vitet 80, 70, 80, për shkak se nuk ka pasur ujësjellës apo kanalizim në për shtëpit e të hershme. Dhe kryesisht qytetarët, njerëzit, kanë ardhur dhe janë pastruar në për hamame. Prandaj quhen hamame apo banjo publike. Për këtë çështë kanë funksionuar? Në këtë rast, hamami i vushtres ka qenë tek, sepse ka vetëm një hyrje. Ka hamame me dy hyrje, ku në njërën hyrje kanë hyrë gjinja femrore, në hyrën tjetër gjinja maskullore. Ndërka që hamami i vushtres është me një hyrje dhe ka qenë tek. Për shambull, para dite, janë pasuar gjinja femrore, apo meskujt, gjinja maskullore, pas dite e kontrëta. Ka indikacione që hamam ka pasur edhe ditë tek. Për shambull, të hanën janë pasru burat, të martën një pasru grat apo gjinja femrore. Dhe hamamet, dhe më thanë, kanë funksionu për mes një regullit saktumën, është vohë, është në zeh ujë në atë vendi që shuaj Qylhan, apo vendi ku në gro ujë. Dhe tash, unë para se me dalë të këtu qështje se si ka funksionuar, unë duhet të them edhe një diçka interesante në lidhje me objektin e hamamit, se ka disa verzione dëshme në lidhje me kohën e ndërtimit. Se thash më herët, hamami i vushtres, si objekt që ka funksionu me u pastru njerëzit, nuk ka diskutim që është prej shekullit 15. Mirë po si objekt, ka mendimet ndryshme. Disa thonë që në periudën antike, me që Vushtreja është qytet edhe antik, që në periudën romake, periudën dardane, është qytur Viciana apo Vicianum, në vendin ku jemi pra, në vendin e hamamit, ka qenë një banjo termike e periudës romake. Sepse edhe në kohën e romakve, njerëzit ka pasur banjo termike. Gjatë periudës mesjetare, si pas konsulit serb në Prishtinë, Branislav Nušić, edhe pse ka pasur një mision të caktuar për me propagandu ose me realizu interesin e politikës serbe, ka shkruar një libër për Kosovë, në vitin 1902, Kosovë o pisë zemlje i naroda, që i bje Shqipë Kosovë për shkrimi vendin dhe i putit, dhe fletë për qytetet e rafshit Kosovës. Në këtë rast, fletë dhe shkruan edhe për
bushtren. Edhe kur flet ose kur ka shkruar për hamamin, unë e mora me qëllim një paragraf që ka thot ai në lidhje me hamamin. Unë po e citoj, është i përkthyer librin e gjuhën shqipe edhe thot. Në lagjën e qarshisë, sepse kjo lagje është lagja këtu mbrapa hamamit deri në dikun vitin 2005 ka qenë pazari i shtetit. Vend pikërisht ku objekt i komunës tash, deri në vitin 2005 ka qenë pazari apo me një fjallë qarshia. Në lagjën e qarshis, rrugës për në Saraj, Saraj ka qenë vendi ku ka qenë pak a shumë hyqymeti në atë ku pushteti Osman. Gjendet një hamam, populli beson se e ndërtes ka qenë kishë. Nuk për e thëmë unë, për e ka thënë autori në atë në periud. Kurse më vonë, është bërë hamam. Hamami është gjithësësi ndërtesë e vjetër dhe thënjët e publit nuk janë edhe aqë pa bazë. Kemi parasysh vitin 1902 edhe a i ka intervistu të mëshuarit që nëse e kthejmë i matematikisht i bje dikun që atë janë ka qenë dindë rrëdhë vitit 1850 dhe vonë para rrëdhë 200 vitesh dhe tash se a ka qenë apo s'ka qenë unë nuk kam shumë kompetencë arkeologike të lasë sëpse duhet verifikuar të ndaspin arkeologik. Mirë po, këto janë, dhe me thanë, disa indikacione që mund të keqenë në këtë vendin ku jemi ne një kishe vjetër paleokristiane, më thanë, ose mund të ketë pësuar fatin, që është më pak e besushme, fatin e Gjamis Aja Sofia në Stambol. Sepse ne edhim, në vitin 1453, kur Sultan Mehmet Fatihu, Mehmet Pushtuesi II, pushton Stambolin, kishën kryesore atë që njësi Shën Sofia e shëndron në gjami dhe sot njëtë si Aja Sofia. Prandaj, mund të ketë pasur fatin edhe kjo objekt, sepse zakonisht pushtuesit e rinj, kur vinë në territurët saktura, objektet shumicën e raseve që i gjenë nuk i shkatrojnë, po i prështatin për nevojat e veta. Mund ta ketë pasur këtë fatë, po kjo mbetet që të vërtetohet edhe në aspekt në arkeologjik, edhe në shkencave tjera ndihmëse të historisë. Dhe, sot në Shqipëri, në pjesën ku nxehet uji, që e thash mërë në Qilhan, ka shkrime latine. Dhe më honë shkrimet latine të periudës rëmake. Dhe, është vërtetuar që atë mbranda, ka qenë një mbishkrim në një mërmer të bardhë që i kushtohet perëndisë Dardane Andit, perëndia e vegetacionit dhe pleshmërisë. Edhe atë mbishkrim shkruan Deo Andi, perëndia Andi. Edhe në vitin 1986, disa studiusë serbë nga Beogradi kanë ardhë këtu në hamam e kanë marrë në mbishkrim dhe sot nuk ekziston. Këtë mbishkrim gjendet si fakt në librin harta arkeologjike e Kosovës e botuar nga Instituti Arkeologjik i Kosovës. I njëtin fat e ka pasur edhe Ura Vjetër e Gurit. Në vitin 1953, po ashtu studius, sepse natur në kemi qenë pjesë e Jugoslavisë, s'kemi pas shumë kompetencë me imbrojt ndështë të mëntem, në thojza objekte tona, sepse kemi pasur si e Pishandre Beogradit. Dhe në vitin 1953, është hiku një bishkrim për jurës vjetër gurit po ashtu në shkrimin latin. Për mes këtyre vjedhjeve që janë na janë bërë në hamam dhe në urën vjetër gurit, me gjasë është bërë përpjekje që të falsifikohet koha e ndërtimit qoftë të urës vjetër gurit, qoftë të hamamit. Sepse bëhet një përpjekje e vazhdueshme, qoftë nga historiografia serbe, qoftë nga të tjere që kanë tendencë antishqiptare, që të na tjetërsohën objekte tona dhe të shuhën o serbe, ose turke, apo osmane. Dhe neve si popull të na paraqesin pa civilizim, pa kultur, njerë që këmi jetuar në formën ma primitive. Mirë po, e vërteta edhe urës vjetër gurit, edhe hamamit është sepse këto janë ati populli që ka jetuar aty. Në në këtë rasë ne kemi si vazhdues të ilirve, si vazhdues të popullit antikilirë, gjithsesi se ne i kemi ndërtuar edhe thënjet që hamami dikur në periudhën e rëmake ka qenë banjo termike edhe se gjatë mesjetës si pas Branislav Nushishit edhe thënjeve të shtetarve vjetër që ka qenë një kishë vjetër
mund të ketë një bazë, për kjo duhet verifikuar. Mirë po, në shekullin 15, një qeveritar, sëndimtar Osman i kohës, Gazi Alibeu, e ndërton gjamin Gazi Alibeu, jo largë nga këtu është gjamia e Gazi Alibeu, shkullin 15, edhe kë hamami njëtë si hamami i Gazi Alibeu. Sepse është i të njëtës periudë, i njëti individ, i njëti personalitet, që ka ndërtu gjamin e Gazi Alibeu, e ka ndërtu, ose e ka përshtar nga një objekt tjetër në një hamam. Dhe për hamamin e Vushtrisë, tash është interesant se në mitin 1970, kur ende ka qenë në funksion, ne në bazë fotografive, në bazë gjirimeve të vjetat kohës, shohem për shembull disa trinj, ka pastruan, ka ju mërën, sepse në pjesën ku jemi këtu, është koridori kryesor. Ky ka qenë shadrëvani, që ka qenë funksional, apo fontana, që ka rjedhur ujë. Edhe për këtë, ka diskutime ndryshme, ka ka ardhur ujë. Një verzion është se ka ardhur përmes një kanali nëntoksor, nga qeshmja e qytetit, ose kalaja e vjetër e Vushtrisë, që nga këtu është rreth 250 metra, dhe ka rjedhur ujë i freskët. Edhe branda ka qenë me një fasadë dhe mërmer të barë, ka qenë shumë reguluar në bërë. Kur do të qenë branda është koridori para se me hynë banjo. Njëra banjo, si pas shumë qytetarëve, ka qenë më reguluar, më mirë. Dhe aty kanë hyrë të pasruhen shtresat më të pasura. Banjo tjetër ka qenë më pak e dëmtu, më pak e reguluar dhe kanë hyrë të pasruhen shtresat më të varfura ose të mesme. Gjithsesi ka pas dallime shtresore, për shkak se në periudhën osmane, sikur se edhe tash i ka dallime shtresore, periudhën osmane ka pas pashalar, vezir, begler, agalar, edhe ata ka pas sigurisht tretban pak më ndryshe. Dhe verzioni tjetër i furnizimit me ujë të hamamit, këti shadrvani, këti fontane, është që thuhet që ka ardhur edhe nga mbalit e Shavitës. Me gjithse deri vitin 1980-81, hamami si objekt ku jenë pasur njerëzit ka qenë në shërbim. Bile edhe fontana ka qenë në shërbim. Ka qenë në funksion dhe shijet në të gjirimet e vjetra që ka qenë edhe shijet që ka rjedhur ujë i freskët që kur ka hyrë njerëzit dhe dëmën duke pritë në rrënë kanë ullur dhe kanë shijuar freskine e ujët të shadrëvani. Dhe ka qenë në për anësore janë u klëkët në gjion populore, apo për ndryshe janë sirtanet, apo dolapet, fjukat, ku njerëzit kanë mundur me lanë gjësandet private, derisa e kanë kryer pastrimin. Përkash, në koridorin tjetër, pa ka shumë ka qenë më intime, më private. Dhe me kalimin e kohës, është interesant, janë krijuar disa rite, tradita në lidhje me hamamin. Për shembull, ka shumë raste kur vajza, qika, ka filluar kanagjeqin, para se me fillu kanagjeqin, ose seromin në martesës, me një fjallë, e kanë pru dhe është pastruar këtu. Në lej riti tradicional, ose për qungat e vogël, gjelmoshat e vogël, para se ta bëjnë rrëthprejmin, apo synetin që themin e kull, i kanë pru dhe i kanë pastru këtu. Në mënë, kjo është paka shumë historia e një objekt interesant, që është mi vjetëri si hamam në Vushtre. Muret i ka shumë trasha, dikun që ka pa arrin më shumë se një gjysë metre, se 50 cm, do shta dhe deri 1 metr të trash. Kupola ku këtu jemi në koridorin kryesor, arrin lartësin deri në 10 metra lartë, dhe në kupol shihen që janë është ndërtuar në tulla. Edhe këto tulla janë të stilit romak. Janë llojit romak, pak a shumë nëse i vira asë dhe njerë, e me vizitu amfiteatrin e Dyrahit në Durrës, pak a shumë këso tulla shkanë edhe ato këthinat në amfiteatrin e Dyrahit, apo Durrësi që është shikë në dy, edhe është me gurë të barë, apo gurë mokra. Nalt shihet një vrim, që është në formën e yllit gjashtëcepësh. Shumë të rësanë në formën e yllit gjashtëcepësh. Ndërka që mëranda janë tri kupolat lartë i kanë ato vrimat për ndryshim. Edhe duhet të themi se hamami, përveç që ka qenë, dhe më thonë, një objekti pasturtisë, shumisë në raseve ka luqër edhe rolin e saunave, sepse avulli që u kriju
ka mundur të ketë shërimet, për shaman, së mundje ndryshme, po ka pasë edhe një loj rekreacioni, kur njerëzit janë lodhur, janë artur, kam pëshuar, janë shlodhur dhe, prandaj, eksistenca e këtij hamami, përveç të tjerave, e dëshmon se banorët e kësaj ane i kanë kushtuar në sit madhe shumë higjienës personale apo pastërtisë, sepse pastërtia apo higjiena është gjysmë e shëndetit. Dhe si për fond, unë kam marrë disa dy fotografi për me pa se si kanë qenë, se si ka qenë hamami vitet 70-ta, 60-ta, 60-ta, 70-ta, 80-ta. Kjo është domethënë një foto, diku në viteve 65, 1970, dhe këtu shihet hamami. Këtu shihet hamami. Qendra për në atë kohë shumë janë jetëran, kjo pjesë ka qenë, që tu dikun i bje që është komuna që është tash, për kjo pjesë ka qenë pazari vjetër që është tash, apo qërshia. Nga që edhe kjo këtu, është dikun me re, këtu shihet hamami, dhe kjo shihet eski gjamia, apo gjamia vjetër. Në më dhonë, pjesë qërshia, ose pjesa kryesore e qytetit, hamami, edhe në më thonë dikun viteve 70-75 kjo fotografi. Si kjo është më interese me vizitu hamamin tashë? Realisht, hamami ka interesim sidomos delegacioneve të huja kër vinë me vizitu, por më shumë në vështri ka interesim për kalane vjetër. Mirë bërë, nuk është që s'jam t'interesuar edhe për hamamin, dhe arrova me thonë, pas luftës, kur shlirohemi, përka se shbaz viti 2008, kur e kryojmë shtetin e Kosovës, fillon një përkujdesje institucionale shumë me mirë ndaj objekteve të trashëgimis kulturore në këtë rrasë dhe mështre. Dhe pjesa e jashtme e kalas është konservuar, është restauruar, me ndimin e ambasadës amerikane, me ndimin nëse s'ga bëj drejtorisë kulturën dhe spant komunitës shqes dhe ministrisë kulturën. Mëna me gabu, po sa e di edhe atë ka qenë pjesë e një bashkëfinancimi, po pjesa kryesore ka qenë e sponsorizuar nga ambasadë amerikane. Është në plan që të bëhet edhe konservimi dhe restaurimi pjesës mbrëmshme, ka pasur diskutim publik se nësi shka me e destinu kur të konservuar, ka qenë një propozim që me bo dhe galeri të arteve, po me që galeria është ndërtu tash në qandën e kulturës, diskutuar si shka. Mua si intelektual me më pyt, më shumë do të thëja me e kësy hamamin gjendin që shka qenë dikur. Me rrujt pak një tradit se qysh njerëzit i kanë kryer rritet e pastrimit para 100-200 vjetësh kur s'ka pas në për shtëpi tona, ushjellës, kanalizim, banjo moderne që janë tash me nxemjet ujë për mes rrimes. Prandaj besoj me gjithë se duhet të jemi të kjartë që konservimi e restaurimi i një objekti trashëgimis kulturore në një komunë, këtë rasë dhe nuk është kompetencë komunës. Praje dhe komunitetës, sepse gjithë shka duhet të ndërmeret dhe të meret leje nga Ministria për Kulturin edhe Sport në Prishtinë, përkasisht Departamenti i Trashëgimis Kulturore, pastaj nga qëndë arenale Trashëgimis Kulturore në Mitrovicë, dhe këta tre aktër që kryesoria është Ministria Kulturës, marrin vendim për ta restauruar apo konservuar. Mirë se kjo mirë bëhat, shumë mirë, është shumë pasur, për unë prapë e përsëres si intelektual, propozoj ose më ndoj që me mira dhe të ishte me erikësy hamamin vranda qysh dikur ka qenë janë gjërimet paka shumë mund të shohim se si ka qenë hamamin dikur dhe në basë saj me erikësy dhe me pakaru shumë me erikë traditën se si ka qenë të kalim unë të falim dhe shumë për këtë informacionë që në janë për hamamin ishte të mërësi, falim dhe shumë